Kjo është fanela e ekipit kombëtar të Shqipërisë në eliminatoret e 2026-ës për Kampionatin Botëror, e ka dizenjuar Fisnik Ismaili nga Karrota në Kosovë, është dhe autori i monumentit të famshëm New Born në Prishtinë. Është një fanelë e kuqja kjo, aty kemi të bardhën dhe të zezën, e cila ka dizenjuar këtë shqiponjë. Fisnik, apo vjen po ma shpjegon si është tamam? Merre me shkopin tjetër, po. Kush është ideja? Ideja ishte me kriju një motiv në formë të një shqiponje, në të cilin motiv pastaj elementet e krijojnë një tregim, një rrëfim të historisë së Shqipërisë. Mi thua pak shpejt si janë si element? Shpejt. Tu të mushkrit të pjesa e krahrorit, Janë malet. Janë malet, janë lumejt, këto është një peshk, është natyra. Kjo pjesë është e natyrës, është deti, është varka me një valë, peshku i madh, i detit, fryma, dielli, dallëndyshja, plumbi, lepuri, fauna edhe lulja. Pastaj, ma të mirën po e lojmë për fund, kjo është pjesa e karakteristikave të ekipit ton, karakteristikat njerëzore të ekipit kombëtar, është një valë me një peshk në formë të shenjës yin yang. Është kjo Po, është shprehja e famshme e duarve e shqiponjës, po. E shqiponjës. Kjo këtu është zemra, është dhelpra që ka një top këtu që Që e shpjegon simbolizon dinakrin. dinakrin ton, edhe është ylli me katër cepa, i cili nuk është këtu me mush vend, është ylli i cili simbolizon lojtarët e kombëtarës që vinë nga katër anët e 11 botës. Pendët janë 11 lojtarë të kombëtarës. 11 pendët janë 11 lojtarë, dhe pjesa më e bukur, pjesa kryesore qendrore e gjithë kësaj është profili i Skënderbeut me mjekrën që i shkon deri në Pra fund. shiheni kokën e Skënderbeut me mjekrën që i shkon deri në fund. Skënderbeu dhe Shqiponja shifen me njëri tjetrin, për çfarë kanë Shifën mes? me njëri tjetrin e kanë fut armikun në mes që është gjarpri. Gjarpri. Gjarpri është ai dinaku ai që po mundohet me sulmu, po s'di ka me ja majt as anej as këtej, Fisnik, se do kemi fat tu me këtë panel? Është bo për me qenë panel historike me cilën ne do të kualifikohemi për botërorin e ardhshëm. Shiheni pak, ngjyra zez, ngjyra bardh, ngjyra kuqe, Fisnik, paçim fatat e re me panel. Paçim fat.